Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Mos e idhni kurrë lëkurën e patates nëse vuani nga këto probleme shëndetësore. Patatja është ndër perimet më të rëndësishme të pasura me vlera ushqyese. Kjo perime fantastike e cila përgatitet në qindra receta gatimi, krahas shijes së saj, ka edhe shumë vlera të mira për organizmin tuaj. Por vlerat më të mëdha dhe më mirëbërëse për organizmin i ka edhe lëkura e patates, e cila gjithashtu përfundon në koshin e mbeturinave. Për personat që vuajnë nga diabeti, problemet me zemër, nivelin e lartë të kolesterolit në gjak, rekomandojnë ushqime të përgatitura me lëngun e lëkurës së patates. Si pas WebMed, do të rendisim disa nga përfitimet që do të merni nga përdorimi patates dhe lëkurës së saj. Do të forcoj imuniteti. Lëkura e patates është jashtëzakonisht e pasur me vitaminën C dhe vepron si një antioksidues i fort. Krahas kësaj, lëkura e patates përmban vitaminën B komplekse si dhe kalcium, të cila luaj një rol të rëndësishëm në përmirësimin e aktivitetit të sistemit imunitar. Ndihmon në menaxhimin e nivelit të sheqerit. Përmbajtja e lartë e kombinuar me antioksidantë fibrave dhe polifenoleve ndikon në reduktimin e sasive të kolesterolit në gjak. Sipas të dhënave të WebMed, për personat që vuajnë nga niveli kolesteroli në gjak, këshillohet të konsumojnë patate të gatuara me gjithë lëkurë. Do të ulë rrezikun e problemeve në zemër. Lëkura e patates është gjithashtu e pasur me kalium, një mineral esencial i rëndësishëm për shëndetin tuaj të zemrës. Gjithashtu, ato ndihmojnë në minimizimin e prekjes së sëmundjeve në zemër dhe ndryshimeve që mund të pësojë shëndeti juaj kardiovaskular. Patatet janë një nga produktet më të mira ushqyese, madje edhe lëkura e saj mund të ndihmojë në përfitime të larta për shëndetin tuaj në përgjithësi dhe në rritjen e vlerave të trupit. Një nga vetit më të mira të lëkurës së patates është edhe ruajtja e niveleve të sheqerit në gjak. Konsumi lëkurës së patates ndikon pozitivisht në parandalimin e sheqerit të lartë. Lëkura e patateve është shumë e mirë edhe kundër djegjeve. Sipas të dhënave të WebMed, lëkura e patates mund të përdoret si recet natyrale për të lehtësuar edhe djegjet e vogla të lëkurës. Mjafton të vendoset në copat të lëkurës në patate, sidomos në zonën e djegur dhe kështu do të keni rezultatet më të mira në shëndetin tuaj. Për para se të nisni përdorimin e lëkurave të patates, këshillohet të kujdeseni më parë që kokrat e patateve të pastrohen mirë me ujë me sodë dhe më pas t'i lani me ujë të rrjellshëm. Uji me sodë është një mënyrë praktike për të larguar të gjitha papastërtitë e lëkurës së patates dhe për ta pastruar atë rrënjësisht. Lëngu i lëkurave të patateve përgatitet në mënyrë të lehtë. Mjafton të vendosni lëkurën e 5-6 patateve mesatare në 1.5 kg ujë në një tenxhere dhe t'i lini të zjejnë për 20 minuta. Mënyra më e mire përgatitjes është për të përfituar lëngun e lëkurave të patates, është ta përfshini atë në gatime të ndryshme, siç është përgatitja e supave të ndryshme, në përgatitjen e bukës së shtëpisë ose edhe të ëmbëlsirave. Në rastin e brumit të bukës, lëngu i patates mund të ofrojë gjithashtu një përfitim më të mirë në fryrjen e tij dhe në përgatitjen e ëmbëlsirave lëngu i patateve mund të zëvendësojë edhe qumshti, duke ndihmuar kështu në benefitet të larmishme për organizmin tuaj. Patatet jeshile janë elmuese sepse përmbajnë alkaloide dhe salonine, të cilat midozojnë edhe faktet fatale për organizmi. Pjesa jeshile në lëkurën e patates është klorofili dhe tregon se patatja është ekspozuar ndaj dritës ku toksina natyrore mund të koncentrohen tek ajo. Patatja, e cilësuar gjithashtu edhe si mbretresha e bimëve barishtore, është një aleate e fuqishme në shëndetin tonë. Përmbon potasium, vitaminë C, karbohidrate, neutralizon diabetin dhe ndihmon në kocka dhe në hidratimin e lëkurës. Patatet rezultojnë gjithashtu të pasur me vitaminën C, të cilat organizmi jon mund t'i përdor ato kundër radikaleve të lira. Prania e potasiumit e patatet i bën shumë të vlefshme edhe në luftën kundër bakterieve të ndryshme të trupit dhe në rritjen e imunitetit tuaj. Karbohidratet komplekse që gjenden te patatja janë shumë të mira në rritjen e vlerave të trupit. Tretja juaj mund të përmirësohet. Meqense patatet përmbajnë karbohidrate, ato treten lehtë dhe lehtësojnë tretje. Kjo i bën patatet një nga produktet më të mira ushqyese për organizmin. Por kujtojmë se nuk duhet të hani patate në dozat e larta
në mënyrë që të mos pengoni shëndetin tuaj për të merrni vetëm vlerat e duhura për trupin. Patatet janë një produkt shumë i mirë, i cili mund t'i ofrojë një kujdes të veçantë për shëndetin e lëkurës dhe në rritjen e vlerave të tij trupore, duke përmirësuar kështu shëndetin në përgjithësi. Vitamina C, vitamina B komplekse dhe mineralet si kaliumi, magnezi, fosfori dhe zinku janë të vlefshme për lëkurën. Përveç kësaj, tuli i shtypur i patates i përzier me mjalt shërben si një mëndësir shumë e shkëlqyer për qeskat poshtë syve, për njollat e fytyrës e të tjera. Përsëri kjo masë mund të aplikohet në vendin e djegjeve dhe t'i japë lehtësi me mjaft të mira. Patatet janë një produkt shumë i mirë edhe kundër problemeve tuaja të imunitetit edhe në lehtësimin e problemeve të reumatizmës. Vitaminat, kalciumi dhe magnezi të patatet ndihmojnë për një lehtësim të reumatizmës. Uji marr nga patatet e zjera gjithashtu ofron lehtësime. Për shkak të përmbajtjes së lartë të nisështes me karbohidrate, ajo tenton të rrisë peshën e trupit, gjë e cila mund t'jap efekte negative për shëndetin tuaj. Patatet janë një produkt shumë i mirë edhe kundër ftohjes. Patatet janë shumë efektive në inflamacione të brendshme ose të jashtme. Ato do të heqin gjithashtu inflamacionin, do të sjellin rezultate të mira dhe do të lehtësojnë edhe komplikacionet e trupit tuaj. Patatet e shtypura mund të aplikohen për të lehtësuar inflamacionet dhe për të sjellë gjithashtu edhe rezultate më të mira në shëndetin tuaj. Përfshirja e patateve në dietën tuaj të përgjithshme është një nga mënyrat alternative më të mira që mund të shtohen edhe në organizëm, duke ditur vlerat dhe duke parandaluar kështu edhe komplikacionet e tyre. Truri juaj gjithashtu mund të përfitojë shumë nga përdorimi i patateve. Funksionet e duhura të trurit dhe niveli glukozës furnizohen me oksigjen në disa përbërës të kompleksit të vitaminës B, nga disa hormone aminoacide dhe acide yndyrore të cilat patatet përmbajnë. Ajo është e pasur me karbohidrate për trurin dhe e bën atë më aktiv. Oksigjeni i cili dërgohet në tru me anë të hemoglobinës në gjak ka përbërës kryesore dhe përdorimin e hekurit. Patatet ofrojnë në vlerat e larta të hekurit, dhe si të tilla të ndihmojnë edhe në qarkullimin e hemoglobinës dhe në rritjen e përfitimeve të shëndetit të trurit. Fosfori dhe zinku të gjendur dhe patatet janë të vlefshme për shëndetin e trurit, dhe si të tilla mund të ndihmojnë në rritjen e përfitimeve të shëndetit tuaj dhe në përmirësimin e imunitetit tuaj në të rësi. Ndaj sigurohuni që t'i keni pjesë të recetave tuaja të përgjithshme. Patatet janë një produkt shumë i mirë dhe kundër problemeve tuaja të zemrës, dhe si të tilla mund të aplikohen në receta të ndryshme ushqyese, të ndihmojnë në menaxhimin e problemeve të trupit dhe të sjellin gjithashtu rezultate konkrete pozitive në shëndetin tuaj. Përfshirja e patateve drejt për së drejti në imunitet mund të rrisë gjithashtu edhe shëndetin në përgjithësi, duke parandaluar edhe komplikacionet dhe duke sjellë rezultate të mira në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Patatet janë një produkt shumë i mirë kundër gurëve në veshka. Gurët në veshka janë shkatrimtari kryesor i nivelit të lartë aciditurik në gjak. Në rastet të tilla duhet të shmangen veçanërisht proteina shtatzore, të tilla si mishi, gjeli detit, karkalecat e detit, peshqit, vezët, qumshti dhe spinaqi. Patatet janë një produkt shumë i mirë edhe kundër problemeve të diarres. Patatja është një ushqim i pasur me energji për ata që vuajnë nga diarreja, pasi patatet në mënyrë të lehtë mund të përmirësojnë organizmin dhe të parandalojnë problemet e tretjes. Kujdes, përdorimet e patateve duhet jenë gjithmonë brenda normës për të evituar kështu edhe komplikacionet tuaja shëndetësore. Patatet janë ndër produktet më të vlefshme për trupi, dhe si të tilla janë të vlefshme në rritjen e përfitimeve të shëndetit dhe parandalimin e komplikacioneve të tyre. Ndaj sigurohuni që t'i keni pjesë të dietave tuaja të përgjithshme, duke rritur kështu edhe përfitimet e tyre. Duhet të evitoni përdorimin e patateve jeshile drejt për drejt në shëndetin tuaj, pasi mund të ndikojnë në krijimin e komplikacioneve të tyre dhe në krijimin e problemeve shëndetësore. Prandaj sigurohuni që t'i konsumoni patatet në formën e duhur, kryesisht në gatime dhe në formën e tyre të zjerë. Vëmendje: informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojë në të gjitha përdorimet të mundshme masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.